Mbrëmjën e sotme do të sjellim tre histori. Do të ndalemi në Itali, pasi do të lidhemi me një femër shqiptare e cila është trafikuar prej shumë vitesh drejt shtetit italian dhe ka 23 vite që rezulton e humbur. Për herë të parë në një studio televizive, ajo do të bëjë një thirrje për prindrit e saj. Do të flasim për një histori të trishtë, një nëne e cila pas divorcit në shenjë hakmarrje, ish vjera dhe burri i kanë shitur fëmijën e saj. Do të sjellim në fokus historinë e Teuta Ramanit, e cila dyshohet se është në Angli, por dëshmi shokuse vinë mbrëmjen e sotme. Do ta nis pikërisht me historinë e Leftirie Halilaj, e cila do të jetë në kërkim të vajzës së saj Jonida. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në këtë studio. Do marrëni ju mbrëmjen e sotme historinë tuaj, një histori vërtet e trisht. Patjetër, shumë fare. Më lejo të prezantoj edhe të ftuarit e tjerë, Asie Koprënska, përfaqësuese nga Shoqëria Civile në mbrojtje të familjes shqiptare. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhe në këtë studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Eduard Mullaraj, avokat. Mirëmbrëma, Eduard. Mirëmbrëma, Odeta. Leftirie, përpara se ju të marrëni gjithë historinë e jetës tuaj dhe mënyrën se si vajza juaj u largua nga duart e tua, do ndjekim një insert që ka përgatitur kolegja Elda Lamja dhe rikthehemi sërish bashkë. Inserti filmik të dashur miq dhe rikthehemi bashkë. Ishte ende një 19 vjeçare në momentin kur vendosi të martohej në vitin 1991. Fehim Koçia nga Cakran ishte djali që familja ja prezantoi vajzës nga Fieri. Leftiria nuk do të kishte çuar kurrë në mendje se fill pas kësaj martese do të lindin hendeqe të mëdha. Kur ishte në muajin e tretë të shtatzanis, edhe pse marrëdhëniet mes çiftit ishin të mira, do të ishte bukuria, vjera e saj që nuk do të lëshonte pe. Në atë kohë Fehimi punonte në kooperativ, ndërsa Leftiria ju nënshtrua vetëm fatit të saj. Fehimi e dëgjonte shumë nënën e tij. Në kohën e ndryshimeve të mëdha, Fehimi pati provuar edhe emigracionin. Ai kalonte ilegalisht kurfiri në Greqi nga Mali, punonte me sezone dhe kthehej sërish. Vjera detyronte nusen të punonte tokën, pa çka se e reja ishte shtatzën. Asnjëherë nuk shkoi në qendrën shëndetësore për të parë mbarvajtjen e shtatzënisë, një martese destinuar të dështonte. Kur Leftiria ju nushtrua fatit të saj që në kohën kur lindi vajzën, edhe nuk e pa më me sy. Leftiria detyroi që në çdo moment i nështroi kërkesave që kishte vjera e saj. Ndërsa punonte arave, erdhi çasti që ajo të lindte. Kaloi vështirësi të mëdha kur u desh të përshkronte në këmbë, në dy fshatra për të mbërritur deri në qendrën shëndetësore më të afërt. E kaloi edhe këtë siklet. Kur Leftiria solli në jetë vajzën e saj, më 2 mars të vitit 1992, ajo vendos ta quajë Jonida, gëzimi më i madh veçanërisht për të, e cila kishte vuajtur shumë edhe pas kësaj. Familja ku ajo jetonte nuk u kënaq kurr. Vjera kërkonte një djalë, ndërsa sillej me nusen e saj, edhe më keq. Vajza ishte 10 muajshe kur Fehimi nis të vdorë mbi bashkëshorten e tij. Leftiria detyrohet që pas gjithë mundimeve të pranojë të fundit nga bashkëshorti i saj, nxjerrjen jashtë nga shtëpia bashkë me foshnjën. E mbetur e vetme, rikthehet në pragun e shtëpisë në gjendje të rënduar psikologjike, ndërsa Vjera e kërcënon me jetë. Në gjithë këtë episod traume, Leftiria lë vajzën dhe tenton të mbytet. Fatmirësisht i shpëton këtij vendimi fatal ndërsa kthehet për hir të vajzës. I shoqi i thotë se foshnjën e kishte lënë në derën e spitalit të fëmijëve në Fier. Pengu i kësaj nëne mbetet Jonida Koçia, 27 vjeçaria që kërkohet nga Leftiria, nëna që e lindi, por nuk e pati më kurr për shkak të rrethanave. Ai u lind në Cakran dhe babai Fehimi e la në derën e spitalit të fëmijëve në Fier datën e 23 nëntorit të vitit 1992. Pas braktisjes nga familja, fati i vajzës u nis në korridoret e spitalit për të përfunduar më pas në shtëpinë e fëmijës Vlorë. Prej aty, ku nëna s'ka mundur të mësoj asgjë, e lidhur me fatin e Jonidës së vogël. Leftiria, e nisim bashkë bisedën me 2 marsin e vitit 1992. Një ditë që zëta arroni kurë, sollët një jetë vajzën tuaj. Po, kam vajtur në darkë për të lindur. Kam lindur pas 2 orësh, Jonidën. U gëzova e jashtë masë. Dhe një në dy ditë spital. Më kam pru sharqi se isha keqë për sharqi, për të ngrenë sharqi. Një nene lindur të hajë sharqi, se më kam pru ushqim për të ngrenë. Një tërturë e paparë, kam iku në shpi, kërë më kanë dalë ditën e tretë, prapë natë sa karinë, dhe në varë i bëpë në kemë. Pas vjerës. Êshtë dy tre fshata, larkë. Një tërturë kam vajtu në shpi,
kam dhuruar gocën e kalar i zhvira ime dhe meri tha robët, tha laj pa i lashta, se s'ka i lashta. Pse i thash unë, ti laj pa, një qarqaf më ka bler, jo më ka bler, për e kishte aty një qarqaf, me qa do bejo me një qarqaf, me një kanatire, një torture pa parë. Me erdhën këta të mitë, më kam pru robë për gocën. I thash, mame, unë nuk kam sapun, i thash. Më ka dhanë lekë për sapun mami im. Unë kisha një javë për dy javë, kështu që kisha lindur gocën, më ka thënë, do vesh të punosh. Pa tjetër, do vesh të punoj, i thash, po goca që do të pi. Vija punova, vija në drekë. Qumë që i gjirit më iku, e kam rritu gocën me qullë naj që i kja punoj e gjithë ditën. Po bashorti, si reagonte? Nuk ishte aty ku linda unë, ishte në Greqi. Ka qenë emigrant në Greqi? Po, ishte në Greqi. Kur erdha një radhe në puna, më ka thënë ikë se do më ledhë shullin, të ikë me i zhvjerën tim. Kur erdha në puna, goca, kështë e vajtu lelitari djepit këtu, kështë e pëmbar me qarë. Qo rinde me dy gocat e saja, më dhëmë tjetër. Kam vajtur atje, ta shi filloj, tha me të qarë, shikoj, tha shtani ka filluar. E, tha, mbi u legojnë me të praptën e dorës, mbi u legojnë, tha, mos folë shumë, tha. Aty e këtë, po deshe mbaje. Pra, marrëdhëniet mes teje dhe ish vjerës nuk kanë qenë të mira? Jo, jo. Që në momentin që ju keni hyrë nuse në këtë familje? Po, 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 shumë, i kam ndenja tre javë, kam ndenja shumë mirë. Nuk ishe probleme. Si u njohë me fejimin, si e njohë? Me lajmësi. Sa vjeç keni qenë Lefterien atë? 17 vjeç. 17 vjeç. Kisha shumë nevojë për mësim, të mirë, jo të keqë që më dhanë ata. Edhe vija në punë, do t'i mirja rrobat e gocës, do t'i leja në kanal, pasa punë pa i laqë. Do t'i leja në kanal. Qa i kje ato, pjus e fshati, plera t'i hethë në kanali. Unë kisha rrobat e gocës për t'larë. I laja, i nderja, ku maroja punën e mirja prap lartë të shpia. Më vindë zërët i nderja, i nderja fshiurasë. Një, në dy i thash, më i duaj laqë për roba, thash. Shko bli. Po ku të gjeja unë lek të blia? Kur smip të vjerën me vjerën. Por ish buri uaj, ka qënë emigrant në Greqia, a i nuk silë të të ardhura në familje? Silë të kishin në gjendë, jo s'kishin, në gjendë ishin. Po dërë së vajti goca ime, nëndë muesh e një kostum ka parë me syja goca ime. Nëndë muesh e vetëm një kostum i ka blirë, vetë a i ku ka në Greqia. Këto probleme, më ka thënë njëherë. Tha, ishim bashkë me kunatën time, tha, do shkosh, tha, me një vend, tha, ku i thash? Unë ato ka tani në vapë nuk vete, i thash, se më mësonin tjerë që më, kur të thot vjera, mos shko, thuj që jam pa burë dhe nuk shkoj, do se ishtë toka shumë larkë. Thash, unë nuk shkoj vetëm të toka tani vapë. Do shkosh e s'bendi, tha, se po t'ja purdur, tha. Nisi vajta, mora që kësha për t'ma erda në shpi, tha, do më digjosh, ma t'ja pos do më digjosh, tha, si do besh, si shte mund. Së flisja, unë kisha frikë. Po me bashkëshortin, komunikoje, i tregoj raportin që kishe me vjerën? I tregova dhe i thosh, kotë nuk ka berë, mami im, lafe me tyja, kotë nuk ka berë, to debate nuk i ka berë, kotë mami im. Pra faj, ju ngele ju? Mua. Një rast më rau vjerëra me kunatëm. Ju kanë dhënuar? Po. Më ka thënë që ti do vesh filan vend, do marrësh një grusht krip dhe hedhësht të shpje filanit, se ishe shumë e keqen a ideja. Dhe veshë shpje filajnë të hedhësh, të njerës të burrit, saja. Ma gjira në gjuhën populore, ta mëm, gjira pa vlerë... Thash, nuk e bejkë të gjej, thash. Do të abeshë të zbenë, më rrafën. Kam vajtë të e dajet e minë në zbenë. Se e erdhe, ne i se më pranua, pas e erdhe në dajet aty i folën, më falë se bej me. Ish vjera, sa ish në Greqi. Kur erdhe pasaj këta i thanë që Lefteria ka iku pa leje të dajat, i thani ish burë tim. Gjatë, thash, nuk më blini një laqë, thash, qatë beja, nuk më blini sa punë, kjo fëmija do në delarë. Kotë nuk të kanë rarë, të thakë. Kotë nuk të rarë, tha, po edhe gocën, tha, ti nuk e keme mua, tha. Pra noj, thash, merë, a, dënan beje, analizat e gocës, i thash, nuk kanë friki, thash, në asin gjej, thash. Po kotës të kanë rarë, të tha, motra ime, tha, dhe mami im, tha. Pe, për këto probleme, i thash. Aty ndodhë në ato që më ka rraur, pri floku, nuk më i mendë sa më troqë në përdhom, edhe më goditi në stomak, në një pandinja, në atë ko, hajtje tha, vishu tha, se do ikim të babi, unë të babi nuk vete, thashtë s'kam për qatë vete. Nuk kam për qatë ndarë në aty, kur unë s'kam berë gjë. Mi, në jese thashtë të do më qoshtë të babi im, do të regoshtë të vërtetën për qatë për më danë.
nuk më çoi deri te shtëpia. Më ka çon në mes të rrugës, u kputa pa ngranisha, çupën e kisha në krah. Zbathur isha. Sa muaj që ishte çupra në atë kohë? 9 muaj, kur u ndava. 9 muaj. 9 muaj. Po. Ju çonte babai? Jo, nuk më çoi. Në mes të rrugës. Më lënë rrugën kthera prapë te shtëpia atij. Te shtëpia. Ju nuk shkuat te babai? Po, babai se thash gjallë në botë. U riktheve sërish? Po, pas atij. Ne prisja në emër të tij që pritëm se s'isha më në gjendje. Të mbajë dhe vajzën në krah. Pa ngrenishja. Ishte njëri një punëtor që ruante atje, tha ikni, tha ik, tha mos u bë me rak, tha ik drejt rrugës, tha se kishte frikë se ishte një kanal i madh. E vajte atje te shtëpia unë që më tregoi një thik mua. Te lesa. Kush? Ishte rrim. Po. Edhe kisha shumë frikë se torturat që hiqen atë, kam lënë gocën te lesa, ishte vetë aty me tjatin, me tjemën e motra ishin aty. Merë gocën, i thashë, unë te babai im nuk vete me, i thash. Unë odo mbytem, merë edhe gocën, thaj mbytu me një te, thaj. Kur sprita poshtë do më hisha në kanal të madh, një njeri u tia ka qenë aty afër. Ai më ka marrë, më ka qorë të shpije dajave. Më foli më beri, tha jo, tha ti sa besha gja. Tha shumë e ka vendosë, se të papa im nuk vete me gjallë në botë, se s'kam bërë në gjithë keqe që. Po vajzë ndërkoj le. E lash atje, unë të shpija, e ishte vetë kema i kur e lashur. Mere, tha, ikë dhe me këte, tha, mbytu, tha. Zdo të adi, tha, për as gjë, tha. Edhe më qoj këj personit e shpijat e dajat. Vajtë në dajat e shpije këtia, tha, pse ke torturur gocën. Mere, tha, nuk e dua më gocën, unë, tha. Unë kam lidhje tjetër, tha. Kam një lidhje tjetër, tha, ti mere atë, tha, edhe gocën po deshe mere, tha, se s'kam nevojën, tha, për gocën. Po mirë, nuk u mblodhët njërë fshat që atje për të diskutuar po, ishin, në familje. Ja, pra, dajat e mi, babaj, ishin. Nuk përani, tha, unë kam lidhje tjetër. Mere lidhje gocën, tha, se nuk e mbaj do, ta jam i vetën. Ka kërkuar divorcin, Eduard, ka kërkuar divorcin, pasi kishte nisur një marrëdhënie tjetër. Po, ishte lidhje me tjetërën. Po. Nuk pranoj. Vajtë, pasaj u bëra keq. Me gjithë vajzën? U vendoste tek shtëpia e babait. Jo, nuk e mora gocën. Nuk e morët vajzën. Nuk e mora, e lash atje se unë dëtova të mbytësha. Ishte të dajat. Të dajat. Dhe rikthesh në familja. Po. Vajtën atje këta së pranuën, vajtë ndenja u qëtësova qikë se u bëra kënja 2-3 javë, u bëra shumë keqë. Nuk isha në gjendje që të ecja. Ku kam vajtur, pasaj i kam thënë babi, do vem. Mora 2 gjëzalar, që në gjatit, babin dhe kam vajtë e fshatin Varibop. Kam vajtur atje, ofendim me të më të fundit, që më ka berë. I thash, ku ke gocën, se s'ka marrë për këto 5 roba, thash, po ku ke gocën. I këtha këtë e spitali, thë këtë smurë, tha. Kam vajtë të nesë me spital. Pra, përgjigje që more nga babai, ishte babai fëmijës. Po, babai fëmijës. E ke në spital të smurë. E ke në spital e smurë. Dhe ju nisën i drejtë spitalit. Drejt e spital, kam vajtur, i thash atyre zonjave. Sa ka qënë data, nuk e mbarë mund. Nuk e mbarë mund. Ka qenë diku fillimi nëntorit të vitit 1992, po? U kam thënë atyre zonjave, thash, Jonida, ko që janë, do dhe tu e smur? Në qëfar spitali? Të i fëmis, Fjerit. Në qytetin e Fjerit, po? Jonida, ko që e jo, tha, vajti njëra pa kartelat. Jo, tha, nuk ka Jonida, ko që e këtu, tha. E, i ka unë pastaj në shpi, së në thë Jonida, vajta në shpi prap, vajti që në rëzajt prap, thash, ta i ka tje, ke tha të smur. Po nuk ka, tha se unë isha, tha i pash kartelat nuk ishte Jonida. Këto ishin të tëra debatet, pasaj fillë erdi, pasaj tha, do t'i tha qupën, tha i ka tjeke të spitali, kush kishta ku një gjëgjaj rastisate. I ka tjeke, tha i, vajta, unë broja të spitalin, pyeta një doktoresh, Donikën, Dhe qa zbulua, zonja Lefterie, në spital? Doktoresh Donika më ka thënë mua, Jonida Koçej këtu jo, tha, ka qenë drejtoresh e spitalit ajo. Po? Jonida Koçej këtu jo, tha, kam gjetur një fëmi, tha, në mërdhethat e koridori, tha. Po? Pra një fëmi të braktisur? Një fëmi të braktisur, tha, kam gjetur në koridor, tha. Po? Më dhe thëdhat i parët e gocës, po i thash, ajo ka qenë, i thash, Jonida Koçej, i thash. Dhe si këshin vepruar me të? E kemi qoni e timore, më kanë thënë mua. Një fëmi i braktisur që normalisht prapë dojë. Në ditur as identitetin, as emrin, as femrin. E kështë shurë pa emrë. Më tha dhe vetë që kam e... Janë të shumë ta këto histori, fëmi të cilët braktisen, meren dhe dërgojnë me njëherë në institucion. Më ka thënë dhe vetë që kam lenë pa emrë.
më ka thënë. Si, a e di datën kur e ka lënë ky? Në 23 nëntor. Je sigurt për atë se atë në vend të 20. E ka mësuar në spital, e ka mësuar në spital nga drejtoresha e asaj kohe të spitalit që në 23 nëntor të vitit 1992 një foshnje, gjinia femër është gjetur në ambientet e spitalit, në korridor, braktisur. Nga kush nuk dihet, por ju e mësuat që ishte babai, ai që e la, e të ka deklaruar me gojën e tij që e ka bërë. Keni bërë një denoncim zonja Lefterie në atë kohë? Nuk kam bërë asgjë, s'kam pasur mundësi. Se është e rënd. Po drejtoresha e spitalit kur e gjeti këtë fëmijë dhe mbasi. Kemi çonë timore tha. Më fal, kur e gjeti në korridor ashtu siç thatë dhe ju. E gjeti këtë fëmijë dhe mbas karakteristikave, ju thatë që është fëmija im. Po. Kjo drejtoresh, nuk bëri denoncim në polici që një fëmijë... Absolutisht më ta këtë bërë denoncimin atë konë polici. Po në momentin që ka shkuar nëna, ka shkuar nëna dhe ka deklaruar se ka qenë babai. Atë është bërë denoncimin në polici në mënyrë që fëmija që ka shkuar atje të ishte me identitetin real, sepse nga ana tjetër ajo është regjistruar. Jo, ai baba duhet dënohet. Ai do këtë dhe ka braktisur. Po, foshnjën e tij, vajzën e tij, ka lënë pa identitet. E ka deklaruar vetë që pas shumë vitesh, ish bashorti juaj e ka pranuar haptazi, se ka qenë ai që e ka lënë vajzën 9 muajshën atë kohë në spitalin e Fierit. Por ai është mbrojtur Odeta? Si është mbrojtur? Më fal, ai është mbrojtur me një të mbrohesh. Të lutem, ai është mbrojtur me një vendim gjyqësor. Po. Duke kërkuar në gjykat, pra unë kam dokumentin këtu, duke kërkuar në gjykat që unë fëmijën 11 muajsh po e lënë në spital për shkak të konfliktit deri në zgjidhjen e martesës dhe gjykata ka vendosur që ky fëmijë të qëndrojë në spital deri në zgjidhjen e martesës të këtij konflikti që kanë të dytë. Çfarë date mban ai vendim gjykate? Kjo mban datën, 20, kjo mban datën 11/11/1992. Ka të drejtë gjykata të marrë vendim të tillë avokat? Atë jo, nuk ka të drejtë gjykata, por meqense neve, shiko. Nuk u shpëtu nëna, nuk dihet asgjë për nëna. S'ka të drejtë gjykata të marrë një vendim të tillë, po ja që e ka marrë. Ne jemi në vitet 92 në periudhën e ndryshimit të sistemeve. Akoma kodi penal nuk ekzistonte, ishte një kod penal i kohës së sistemit të kaluar, i cili nuk parashikonte disa vepra penale të cilat filluan të lindin mbas viteve 90 e para. Dhe e dyta, ky vendim nuk thot asgjë më shumë dhe asgjë më pak, por thot që fëmija, në qënë se ky baba e ka lënë pran këtij spitali... Eduard, e ka braktisur, nuk e ka lënë bluzave të bardha, nuk e ka dorëzuar, e ka lënë në koridor. Më falë, edhe njerë, unë i referojmë... Qëqarat e fëmijës kanë bërë bluzat e bardha, ta gjejnë fëmijën. Në një nga cepat ati spitalit të qytetit Fierit. Unë jam korekt me qëfar është shkruajtur këtu. Jo me qëfar ne mund të supozoj me njërë tjetër. Por kjo është e vërteta. Ashtu, e vërteta mund tjetë ashtu. Por, në këtë dokument me firmën e gjyqtarit dhe është vendim gjykatës së Fierit, thot që fëmija, për shkak të konfliktit që kanë pasur të dy prindrit, dhe fëmija i mitur, një më jetë muajsh, nuk e dim, po nuk është cituar. Jeni pytu në atë kohë? Jo, jo, asnjë. Më falë, nuk është cituar. Nëna nuk ka djeni, po nuk është cituar. Si nuk e lije fëmija në spital, ndërko që është nëna, që mund të abaj. Por nuk e verifikojmë do të sepse ky vendim gjykate, ose kjo deklarat e këtij gjyqtari thot që fëmija do të rinë në spital thot deri në momentin e zgjidhjes së martesës. Kjo është e tmerrshme, e tmerrshme është. Kjo fëmija të rinë në spital, kur fëmija gëzonte, gëzoni shëndet të plot, se duhet të lihesh fëmija në spital. Ne nuk e dim se çfarë në çfarë gjendje shëndetësore ishte fëmija në ato moment. Si ka qenë vajza juaj? Gëzonte shumë shumë e mirë, ishte squr, ishte nuk ishte. Ka gëzuar shëndet të plot. Atëre, shumë fëmijë shkaf. Nëse flasim gjithmonë me pasion, është njëra anë. Nëse flasim me dokumenta që thua që vajza i ishte shëndoshe mirë pa e vënë dyshim të gjithë shprehjet e tua, duhet një dokument zyrtar, ligjor që do të thotë kartela mjekësore e këtij fëmije që nga momenti i lindjes deri sa u bë 11 muajsh, ka kryer këto 2-3 vaksina, si mbas moshës dhe si mbas periodave, dhe ka paraqitur një shëndet të plot. Pra, do të thotë që pastaj fillojmë me çështjet e tjera. Eduard, po. Është bërë zgjidhja e martesës dhe nëna ende nuk është njoftuar edhe sot e kësaj dite se ku ndodhet vajza e saj. Ky vendim gjykate?
Që thot fëmia do rri për pak ditë në spital derisa të zgjidhet martesa dhe më pas do merret një vendim se kujt do të jetë kujdestaria e fëmijës. Atëherë, në momentin që u zgjidh martesa, të cilën ne nuk e kemi në dorë të zgjidhje martese, sepse s'mund të flasim. Zonja i është drejtuar gjykatës për të bërë zgjidhjen e martesës. Zonja i është drejtuar gjykatës si rezultat i këtij konflikti që është parashkruar dhe në këtë vendimin këtu, i është drejtuar gjykatës për zgjidhjen e martesës. Po. Dhe është bërë ajo zgjidhje martese. Po. Por nuk e dim se kujt i është lënë nën kujdestari fëmia, sepse pasaj fillojmë që nuk është zbatuar ai vendim gjykate. Dhe nuk e ka marrë asnjëri nga prindit kujdestarinë e këtij fëmije. Atëherë, fati i këtij fëmije ku është sot? Kjo është më e rëndë. Mbrëmjen e sotme jemi në kërkim për të gjetur gjurmët e Jonida Koçia, vajza që i vur emrin nëna, emrin Jonida, që erdhi në jetë në 2 mars të vitit 1992, të dashur miq, aktualisht i bie të jetë 27 vjeç. U lind në Cakran nga prindrit Fehim dhe Lefterie. Pas divorcit, baba i saj e lënë në derën e spitalit të fëmijëve në qytetin e Fierit më 23 nëntor të vitit 1992. Nëna mëson nga drejtoresha e spitalit asaj kohe, zonja Donika, se vajza ishte dërguar në një institucion dhe dyshohet se ka kaluar në shtëpinë e fëmijës vlorë, ku nga aty mund të jetë birë. Suar. Janë supozime, zonja Lefterie, se ne ende nuk e dim të vërtetën. Më falo, po, ja, zonja Asie kishte diçka, po. Spari, problemi më rëndësishëm është që nga kjo studio ne t'ju bëjmë thirrje punonjësve të spitalit, nëse jetojnë, nëse mbajnë mend se me siguri ky fëmijë nuk ka fluturuar, sepse është diçka e jashtëzakonshme që mbahet ditë saktë lindjes. Vetëm dita e braktisjes, nuk është pak. Dhe asgjë më shumë. Dhe kjo nuk është pak. Kjo që na intereson. Ndërsa kjo pjesa tjetër është e tmerrshme, ne nuk kemi në dorë ende vendimin e divorcit as kur e keni kërkuar ju, kurse për sa i përket asaj letrës që kemi aty vendimin e gjyqtarit, është me të vërtet i frikshëm edhe i tmerrshëm. Sepse gjyqtari, duke patur baban, nuk mund të jap vendim që të detyroj spitalin të mbajë një fëmijë, të mbajë një fëmijë pa kufi. Pa kufi. Sepse ky fëmijë pa përcaktuar deri në zgjidhjen e martesës. Pastaj ky gjyqtar mbi çbazë unisë që ky duhet të qëndrojë në spital, mbase ky fëmijë ishte e nevojshme të qëndronte në spital 5 ditë. 6 ditë, nuk është gjyqtari që e vendos atë, që spitali të bëhet përgjegjës për fëmin. Në një kohë kur fëmi në spitalit që mbaba, tapte vetë vepër penale për braktisje. Por ndërkohë nuk është pyetur nëna. Jo, shikoni, s'flasim dot pa marr vendimet, por ai sa ka shkruar ai është shumë errë. Atëherë nuk mund ta trajtojmë dhe nuk mund ta deformojmë këtë vendim gjykate. Babai, jo, nuk e deformojmë ashtu siç është. Të lutem. Babai ka kërkuar që fëmia, se babai e ka kërkuar, ka bërë kërkesë në gjykatë, që fëmia dhe ka bërë shumë mirë për momentin, për mua, për gjykimin tim gjithmonë, që fëmia të qëndroj në qendrën spitalore, pra në spital, derisa të bëhet zgjidhja e martesës. Derisa të bëhet zgjidhja e këtij konflikti. E ka braktisur, sipas spitali këtë tagër, të mbaj. E ka tagër. Ku e ka këtë tagër? E ka tagër për kujdesin, sepse spitali e ka çuar shtëpinë e fëmijës. Institucioni, jo, dhe një. Absolutisht, do ta kaloj në studio. Jo. Eduard, dua të kuptoj qartë. Po për nënën çfarë është ona vendim gjykate? Atëherë, për nënën. Nëna e ka braktisur. Atëherë, për nënën është thënë që nëna e ka braktisur këtë fëmijë. E ka braktisur? Po, dhe meqense nëna e ka braktisur këtë fëmijë dhe është krijuar ky konflikt dhe meqense fëmia është i mitur, po? Atëherë është rreth 11 muajsh, mos gaboj. Atëherë ky fëmijë për arsye nga më të ndryshmet, ndofta edhe kushtet babai nuk i ka pasur në shtëpi për të arritur këtë fëmijë dhe për të kujdesur. Është dërguar në spital. Sepse është jeta e një fëmije. E kuptoj drejt. Dhe ka çuar në spital. Ka shanse që mund të jetë hequr e drejta kundërore kësaj nëne në atë kohë? Jo, absolutisht jo. Dhe pastaj kjo drejtoresh e spitalit basi është njohur me këtë dokument. Po. Nuk kishte të drejtë atë jetërsonte këtë fëmijë me asnjë lloj mënyre dhe me asnjë lloj arsye. Këtu fillon e gjithë vepra penale aty. Këtu fillon vepra penale. Pra, deri këtu jemi brenda një konturi që ka një konflikt familja. Kuptohet të vitet 92 kanë qenë vite mjaftë rënda. Po, nuk e di, që ajo drejtoresha saj kohet ati spitali, për x arsye, fëmijën mund ta ke dorëzuar në institucion të shtëpia e fëmijëve,
Ka dorëzuar dhe këtë vendim gjykate në shtëpi fëmijën e nuk e dim ku ka ndodhur. Ne flasim se kemi në dorë lekra. Nuk e dim. Edhe një herë, meqense tjetërsimin e nuk e dim ku ka ndodhur. I ti vendimi gjykate në spital apo në shtëpinë e fëmijës. Edhe një herë, ne mësuam nga nëna biologjike, mësuam që kur ka vajtur në spital, i kanë thënë që fëmia nuk është më këtu. Apo jo? Më vonë ishte këy, po kuvajta. Po s'ka problem, më vonë, qoftë edhe 6 muaj më vonë. E ka deklaruar dhe vetë zotëria që kam lënë këtu dhe kam ikur, pa emër, pa asgjë. Por ka dhe spitali ka dhe këtë vendim. Edhe pyesim pak zonjë Lefteria, në momentin që ju shkuat në spital dhe mësuat që vajza juaj ishte lënë në këtë spital. Pra, vetë drejtoresha ta ka konfirmuar që një foshnjë është gjetur në korridorët e spitalit. Në momentin që ju i treguat që ishte vajza juaj, në regjistër u vendos ndonjë emër? Si ishte regjistruar ky fëmijë në këtë spital atë kohë? Pa emër. Pa emër, tha e gjetëm këtu, tha qysh i çojmë një emër. Dhe është dorëzuar pa emër. Dhe është dorëzuar pa emër, e deklaroi dhe vetë Fehim Koçia që e lash pa emër atje. Edhe i tha zonja, tha sjele, nuk të erdhi keq ta çojë një emër, i varë një emër në gush gocës. Atëre, të marrim të mirë qenë, më fal, o dedo. Të marrim të mirë qenë që është pa emër. Dhe meqense drejtoresha paska komunikuar dhe me baban biologjik, dhe i ka thënë që si e ke lënë këtë fëmijë duke mos i varur dhe një flet me emrin e saj. Po. Atëre. Tha një gazetare se nuk ka rëndësi. He, gazetare do ta dume se un kam qenë para shumë vitesh edhe kam trajtuar historinë tuaj dhe e njoh mirë këtë histori. Prandaj duart të ndërprese, e njoh mirë këtë histori. Do ndalemi te shtëpia e fëmijës Vlorë. Aty është shtëpia kyçe. Jo, po si ka vajtur deri ke shtëpia? Do të marr vendim nuk mu... divorcit. Spitali nuk mund të mbajë. Nëse ka e ka me muaj. Po ka vendim gjykate. E ka dorëzuar në bazë të gjithë rregullave, ka dorëzuar vendimi... në shtëpinë e fëmijës Vlorë, në institucion. Aty ku fëmijët më tregoni. Aty ka folur kur kemi qenë në studi që më ke thirrur ti, ka qenë Donika, doktoresh Donika. Po. E ka thënë filan ditë kemi gjetur fëmin. 23 nëntor 1992. E kemi dorëzuar në jetimore të Vlorës. Ka thënë vetë doktoresh Donika. Prej këtu duhet të nisim të kërkojmë për vajzën, kam se ndoshta në maternitet, në spital nuk është quar ky vendim. Mund të jetë marrë ky vendim gjykate nga ana e ish-bashortit, por nuk është quar, se po të ishte quar ky vendim në spital, vajza nuk do dorëzoi ja përcjell të dokumentit institucionit. Aty luhet diçka. Aty ka diçka që luhet. Absolutisht. Fëmia është dërguar në shtëpinë e fëmijës Vlorë. Po, pa emër. Pa emër. Atëherë ky vendim këtu është. Unë gjë nuk kuptoj, Eduard. Ky vendim unë jam lidhur vetë në spital. Nuk ka shkuar në spital. Nuk e dim. Se vajza nuk do ishte pa emër. Nëse ky vendim nga ish bashorti do ishte në spital, vajza kur është dorëzuar. Në momentin që mori vesh të informacione, nuk mund t'ia përcillte shtëpisë fëmijës Vlorë. Po, pra, ja kjo to duhet verifikuar. Të ketë dosjen me emër mbi emër ditëlindje të saktë. Pse aty fëmijë ti vjet një emër që të kërkohet me këtë emër, fëmi ti vjet një ditëlindje për afër, kjo është e tmerrshme. Zhvillimi që ka bërë institucioni shëndetësor atje spitali, po, për ta larguar këtë fëmijë nga ajo qendër shëndetësore, është erant, dhe ajo është abuzuese, jo kriminale, por është abuzuese. Unë jam lidhur vetë personalisht për para disa kosh me zotin Fehim Kociu, që është babaj i vajzës, i cili, më dëgjoni zonja Asje, jam lidhur me... Kjo është shumë e rëndësishme, Odeta, më falë. Nëse ky dokument që ka avokati është dorëzuar në spital, atëherë përgjegjësia me të vërtetë është spitali. Por absolutisht është dorëzuar në spital. Unë nuk besoj që institucioni mos ia përcjellë. Është marrë këtë dokument, zonja e ka marrë në dorë nga ish, nga Fehimi, nga ish bashorti. Pra, ky dokument mund të mos... Ky gjyqtar që vendos që ky fëmijë për një kohë të papërcaktuar të qëndrojë gjyqtar. Ky është një skandal, po nejse. Jo, jo, nuk është skandal. Të qëndrojë në spital. Po. Nuk do t'ia përcjellë institucionit dhe spitalit. Patjetër. Patjetër. Do të thotë që e kjo mban, më fal, dhe kjo mban datën 11. Do merr vendimin ndarjes, do kërkoj dokumentacionin. Është jetërsuar, më fal, dhe nëse është jetërsuar me datë 23 ashtu siç thotë edhe nëna që ka ikur nga data 23 nga spitali. Në 23 nëntor është braktisur, nuk e di pas sa ditës është lënë në është dërguar në fëmijës Vlorë. Ky vendim i datës 11 po e përsëris prapë i 11-ti presupozon që disa ditë përpara kësaj date është lënë fëmia në spital. Po nuk korrespondojnë datat. Tash i ky vendim është vendim gjyqësor dhe ka numër protokolli, ka të gjitha. Nuk mund të thuhet që ky vendim është fiktiv. Me zotin Fehim, babain e fëmijës, jam lidhur vetë personalisht dhe e ka pohuar
që fëmijën e kam braktisur, e kam lënë në spital. Unë nuk e di tani ky vendim gjykate. Është i verifikueshëm sepse edhe në gjykatë ai ka thënë që unë e kam lënë në spital. Nuk është se ai ka thënë një gjë. Është tjetër të thuash e kam lënë në spital dhe e kam dorëzuar në bazë të këtij vendimi dhe është tjetër të thuash e lash foshnjën në korridor dhe ika. Është tjetër gjë forma. Forma dhe mënyra. Jo, forma është shumë e rëndësishme. Më fal, të lutem edhe një herë. Ne nuk kemi qenë prezant momentin që e ka lënë fëmijën në spital. Nuk kemi qenë prezant dhe ne të gjitha i ngrem supozime dhe alibi. Ndërsa ne i përmbajmë dokumentit ligjor dhe dokumenti ligjor thotë që vet babai biologjik ka vajtur dhe ka kërkuar në gjykatë. Eduard, edhe nëse arrihet të mësohet kjo e vërtetë. Unë do të thosha që rëndësi ka sot. Ne jemi në pikën kur duhet fillojmë të kërkojmë fëmin nga dhe pastaj të kërkojmë vendimi i gjykatës, dokumentacion që ka spitali, të marrjes së fëmijës, të dorëzimit, dhe mbi bazë të atyre që do të vinë, ne do të gjykojmë se aty ka një sër veprash penale, nuk diskutohet. Po s'është kjo çështja që na intereson. Çështja është të kërkohet jo Nida, në momentin që ka mbritur. Të mësoj të vërtetën dhe të lidhet me nënën e saj biologjike. Kjo është ka dy vlezër edhe një motor. Se këto janë pa fund. Por do fillojmë një proces verbali si e ka dorëzuar spitalin e jetimore këtë fëmijë pa emër. Ajo që mua më intereson është të mësoj vendin, qytetin ku është birësuar realisht jo një dani, nuk e dim qa emri... Pasaj që aty vete ke shpije e fëmijës, ke jeti morja... Që nuk është e letë, po, që nuk është të marim nga shtëpia e fëmijës vlorë të dhona, nuk jepen. Ta shi, ato janë mjaftë të rënda, sepse për vetë natyrën tonë, neve jemi shumë sensibël dhe në momentet caktuara kur unë marr fëmijën e rriz vet dhe më del nëna biologjike, pastaj do të mendoja, më fal, të lutem, do të mendojmë vetë për prindrit të birsus, realisht. Sepse janë krijuar veprime të kundralishme në momentin e parë që është marr ky fëmijë. Është vërtet. Sepse janë krijuar veprime të kundralishme sepse ligji nuk e lejon që të bëhet një veprim pa miratimin e prindërve ose nëse pa edhe prindrit që ta marrin duhet të dinë të gjithë generalitetet, në të kundër do të mbahet sekret të gjithçka dhe do të jetë gjithçka. Absolutisht. Por gjithsesi vajza është 27 vjeç, është në moshë madhore, është e rritur. Sekret më të nëna ajo, këto janë që zgjidhet. Ajo të mësoj të vërtetën dhe të ndjesh, le të jetë nëna jote apo një njerëz me të njëjtin rrënjë të saj biologjike. Jo, unë të dinjë të vërtetën që ku ndodhet. Jo, atë nuk mund ta themi sepse ne këtu në këtë studio kemi pasur shtetas që kanë qenë 50 ca vjeç, gati 60 vjeç, dhe ai kërkonte prindrit biologjik, apo s'ka qenë kështu. Po, kërkonte rënjët. Më fal, ai kërkonte rënjët, po dhe donte t'i takonte këta prindër biologjik dhe të mbështesë një kokën kë ata. Ndofta dhe kjo vajzë, nëse e mëson të gjithë të vërtetën e kësaj historie, ka të trisht, dhe ajo mund të vi të takoj nënën, të respektoj nënën biologjike. Nuk ka asgjë të keqe, por ne nuk e dimë. Dhe zgjidhjen e bën po ajo pastaj. Si është rritur sot edhe nga ata që kanë rritur. Ne nuk e dimë, ai është në vërtetë. Ndaj në këtë moment unë i bëj thirrje teleshikuesve, kush e njeh këtë histori të dashur miq. Jemi në kërkim të një vajze e cila emrin që i vendosi nëna e saj biologjike ishte Jonida Koçia. Ajo aktualisht është 27 vjeç, erdhi në jetë në 2 mars të vitit 1992 në Cakran me prindrit Fehim dhe Lefterie Koçia. Pas divorcit, babai e ka lënë fëmijën, e ka braktisur në një spital të Fierit dhe pikërisht në 23 nëntor të vitit 1992. Nuk e dim se sa ditë ka qëndruar në spital vajza, por jemi të sigurt që më pas është dërguar në shtëpinë e fëmijës Vlorë, ku dyshohet se nga ky institucion ajo është birësuar. Nëse vërtet mund të na ndjeki Jonida, ne nuk e dim, ndoshta në shtëpinë e fëmijës Vlorë kanë shkuar më pas të dhënat. Unë kam pas bashkëpunim me shtëpinë e fëmijës ku kam punuar diku mbas viteve 97. Dhe aty ka një personel të gjerë që punon, cilët njohin historinë e së cilit fëmijë. Është e vërtetë. Dhe unë jam e sigurt që nëse janë duke na ndjekur, të gjitha ato gratë të mrekullueshme që kanë punuar atje, ndoshta një pjesë e tyre dhe punojnë. Zënia, si mendon se unë do t'ja lija rastësisht mbrëmjen e sotme të prisja që të më ndiqte stafi i shtëpisë së fëmijës Vlorë për të reaguar? Po jeni sigurt sepse ata reagojnë se jo, ti je i sigurt që unë kam telefonuar përpara se të bënim këtë emision me këtë institucion dhe është e pamundur.
ndoshta në një mënyrë të fshehur, duke vënë dikë, aty ka punuar vazhdimisht një staf shumë i mirë, shumë i mirë. Ata kanë qenë shumë të lidhur me. Po kjo nuk do të thotë që ne do ndalojmë këtu kërkimet. Po nuk do ndalojmë këtu. Absolutisht, ne do zbulojmë të vërtetën. Dhe kjo është një mundësi. Dëgjojmë rrugën, dëgjojmë formën. Disa prej tyre fëmijëve ne i kemi marrë në institucionin ku unë kam qenë, kanë mësuar. Po them që kanë pas shumë lidhje me këtë institucion për një periudhë të gjatë kohë, gati 10 vjet, dhe unë ju them me garanci që nëse janë duke na ndjekur, ti je sigurt që do na përgjigjen. Ata mbajnë mend historinë e çdo fëmije. Absolutisht, absolutisht. Me drejtoreshën aktuale jam lidhur. Kam folur shumë për para se të organizoni me emisionin Lefterijes, asni të dhënë nuk ka dhënë, gjithësi respektoj, ajo nuk mund të shkeli në fund të fundit regullat e institucionit për të më ndihmuar mua emisioni pa gjurmë dhe zonjën Lefterije. Por kërkimet tona nuk ndalen këto, por do vazhdoj me zonjën Lefterije. Po, nëse, mirë, se ne fokusohemi shumë ke institucionet, që kanë qenë, më falë, të lutëm, qoftë ke spitali jetimores, me fjalë ke qendra jetimore, po qoftë ke spitali. Po komiteti birësimit që duhet ketë një dokument... Uj ka, edhe komiteti birësimit. Është një halë një qikë më basë, më basë është një halë. Jo, nuk është më basë. Nuk është më basë, është paralel. Paralel janë, por nuk ju lejohet. Vetëm fëmijët kanë të drejtë pas moshës 18 vjeç të kërkojnë rënd biologike, kurse prindrit të kërkojnë fëmijët të mësojnë se ku janë birësuar, nuk lejohet. Kjo qartë, është tjetër gjë ajo. Prandaj ne në këtë institucione dyert i kemi të kyçura. Por ka forma të tjera, nuk dua të bëhesh pesimiste, ka plot forma të tjera. Ne kemi marrë shumë me këtë histori, kemi shkuar deri në fund, kemi bërë dhe surpriza, kemi gëzuar zemra nënësh, kështu që padyshim e dëshiroj që edhe të arrim sa më shpejt në gjurmët e vajzës tuaj. Lefterije, pas gjithë atyre momenteve të vështira, për afërsisht 3 vite martesë që kishe me këtë zotëri, u divorcove e nise një jetë së re. E nise nga e para, u martove dhe sot jetë nëna me 3 fëmijëve të tjerë. Djali 25, goca 23, djali 16 vjeç. Të cilët dhe ata e din... Kam rritu dhe një jetim që kam gjetur 2 vjeç. Nga bashkëshorti? Po. 4 fëmijë. 4 fëmijë. Bravo. 5 me gjithë dhe... Me Jonidën 5. E kam gjetur 2 vjeç që më thot edhe tani që shifiru më thot mami. Se më thëriste mami. Po pa tjetër se ju e keni rritur, pra naj. Absolutisht, jeni nëna për atë. Zonja Lefterije, edhe fëmijët e din të vërtetën? Po e din. Edhe ata janë në kërkim të motrës? Po. Motrës së madhe, është motra e madhe. E din. E din si histori dhe më tha që unë i djali më tha ik në selerë. Djali madhe. Unë të premtoj që ne kërkimet do t'i vazhdojmë, do punojmë në mënyrë intensive për të mësuar këtë të vërtet. Stafi e emisionit pa gjurmë, kolegja Elda Lamja, Gjilda Durishti ka nisur tashmë punën, besoj që kemi shenjat mira. E rëndësishme është që kemi nuhatur, mos them kemi zbuluar, që ajo është birësuar në Shqipëri dhe në jug të saj, por në ditët në vijim, ne do mësojmë dhe familjen birësuse të lidhemi dhe vetë me vajzën tuaj. Nësa ajo vërtetën andjek, e ditë vërtetën e saj, ja kanë thëmë prindit birësus, por nuk di kush është nëna e saj biologike, dhe nëse vërtetën ndjek, qëfar do i thoshe nga studio emisionit pa gjurëm? Do të themi jo Nidës, ajo të ketë një shëndet të mirë me prindit e saj, se unë dua vetëm të atakoj. Nuk dua asë ndje, vetëm të shikoj që qësh është rritur, qësh është shesh. Ka i dua unë ajo Nida. Vetëm të pak të një takim. E kujton imazhin e Jonidës të vogël? Shumë fare nuk e harroj, se sa kështë e filluar e bende ma, ishë shumë fëmijë i shkaftë. Shumë fëmijë i shkaftë. Këtë duan a Jonida, vetëm të takoj. Vetëm të takoj vetëm njerë. Ajo po të ndjekë sot. Me kaj siguri e thoni. Qesh Eduard Mullaraj, sepse vërtet kemi zbuluar disa gjëra, por nuk do t'i themi. Të lutem, do qetësohesh. E rëndësishme është që ajo është birësuar, pikërisht në Shqipëri, ne ende nuk kemi lidhur me prindit birësus, pasi realisht ndodhen emigrant për shumë vitesh në shtetin grek, por deri momentin që ne do të gjejmë zërin e kësaj vajze dhe të mësojmë të vërtetën nga prindit birësus që ajo është vërtet Jonida, do jeni me patjetër në këtë studio.
Faleminderit. Falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Faleminderit, patjetër që do vini. Patjetër që do vini. Dhe herën tjetër do vini së bashku. Me gabeti ka shfaqur vetëm Jonida deri në 30. Dhe do më premtosh herën tjetër do vish së bashku me katër fëmijët e tjerë. Patjetër. Të cilët do njohin motrën e tyre. Të falenderoj. Patjetër, faleminderit. Gjallë dhe shëndoshim mirë. Absolutisht. Ju falenderoj, Lefteria. Të dashur miq, ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama, do rikthehemi në pjesën e dytë, pasi do flasim për një tjetër histori të një vajze e cila rezulton plot 23 vite e humbur, ka qenë trafikuar dhe do bëj thirrje live për të lidhur me familjen e saj, vetëm pas pak.